Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri paralajmëroi konfiskim të pasurisë së fituar kundërligjshëm. Tha se projekt ligji për kompetencat e zgjeruara për konfiskimin e pasurisë do t'i dorëzohet të martën qeverisë. Shtoi se ky projekt ligj mbetet më i rëndësishmi në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Askush nuk do të ketë mundësi që pasuria përfituar me vepër penale të mshehet ose të transferohet tek persona të tretë me pretekstin për të shmangur konfiskimin. Ky projekt ligj është prej vullnetit tim politik si ministri i Drejtësisë për luftë pa kompromis kundër këtyre dukurive dhe si e tillë tregon për kushtimin e Republikës së Kosovës për të quar një mesazh të fuqishëm ndaj të gjithë atyre që për vite në mënyrë të paligjshme kanë përfituar pasuri nga veprat penale. Ministri Tahiri u shprej bindur se rekomandimi i Komisionit Evropian për liberalizimin e vizave do të jetë pozitiv, pasi sipas tij Kosova ka arritur të plotësoj kushtin për sekuestrimin e pasurisë. I mbetet vendeve anëtare që është vullneti politik në qovë se ne do të levizim në fund të vitës, në fillim vitit tashëm, pa viza apo jo. Si institucione, si qeveri dhe si agjencione licbatuse, ne i kemi arrit me përmbush këtë kushtet e rëndësishëm pra, dhe unë jam shumë i bindur që rekomandimi i komisionit do të jetë pozitiv. Në këtë konferencë u tha se do të ketë bashkëpunim më të madh mes prokurorëve dhe personave që mund të kenë informata për pasurinë e të pandehurit. U fol edhe për rekrutimin e edhe 39 gjyqtarëve të rinj.